Me një fluks më të madh të qytetarëve në sheshe në rajone të tjera të komunës, është shtuar edhe ndotja e ambientit nga ana e qytetarëve me hudhin e mbeturinave vende pa vend. Lidhur me këtë, Nazlime Sejdiu, inspektore e mbrojtjes së mjedisit, tha se bashkë me kolegët janë vazhdueshëm në teren për të inspektuar ndotësit e papërgjeshëm të ambientit. Jo vetëm javët fundit, kohëve të fundit, por vazhdimisht jemi duke shqiptuar gjoba për ndotësit e ambientit. Pikrisht u e po gjendin në të cilën jemi, sidomos kohëve të fundit. Vetëm të ejtën apo të premtën e javës kalume, brenda një periudhë shumë të shkurt, nështë ta brenda gjysore, janë shqiptuar gjoba në vlerën 5.400 euro për ndotësit e mjedisit të ambientit. E mete qytetarve është që nuk e respektojnë orarin, nuk e respektojnë vendin ku duhet të hudhen mbeturinat, kjo na bën neve që të ndërmarrim masa edhe të shkojmë edhe ti xhobisin. Sa po arrit vendisimi tek ata të cilët xhobiten direkt, po mirë po të tjerët akoma ka ngecën në vendisim. Të disa qytetarë ka ngecën në vendisim. Sezona e verës këtë vit është karakterizuar me ardhjen e mrekimtarëve në krahasim me vitin e kaluar, dhe kjo pushiet nga ana e zyrtarëve si një arsye më shumë për shtimin e gjithë këtyre mbeturinave. Po, tu e pas parasysh edhe çështjen e pandemisë, vitin e kaluar nuk kemi pas numër të madh të ardhjes së mrekimtarëve, këtë vit kemi fluks jashtëzakonisht të madh dhe për atë arsye kemi edhe këtë grumbullim të mbeturinave. Kemi pa që po atakohet pastërtia, po atakohen inspektorati për mos kryrje të detyrave, ne jemi vazhdimisht në teren, si ne si ata tu e kry punën tonë, mirë po është fluksi madhë në beturina, kuptohet që është numër shumë i madhë në beturinave. Kjo ka ndiku, dhe me thonë, numëri i madhë i popullësis, shtimi popullësis kovet fundit, ardhja mërgjimtarve. Ndërsa sa po janë të sakë qytetarët në pagimin e gjobave, zyrtarja Sejdiu tha se gjitha gjobat të cilat nuk paguen, dërgohen në përmbarues privat. Gjobat, gjitha herë ju tregojnë për afatin e pagesës së gjobës, momentin që nuk paguhet, pas një muaj shkon të përmbaruesi, pas taj përmbaruesi e kryen punën e ti, bashkë me keqbërsin, të me thëmë me personin që gjobitet. Në atë pjesë, pas taj vazhdojnë tutje ata, ne nuk mireme me ta. Mirë po deri te përmbarusi po e dërgojmë pas një muaj, çdo herë. Ka raste kur kemi pikrisht me biznese kësjo problemesh, mirë po gjobitën, ose shkojmë me vretja, ose gjobitën edhe pas taj vjen deri te një nivel i vedisimit. Periza e ditë më parë është vlerësuar nga raporti Lezdojit Kosova si komuna që ka shqiptuar më së shumti gjoba për mjedisin për periudhën mars korrekt 2021.